Përshëndetje të dashur shikues të televizionit publik Kosovës, mirë se vini në këtë natë evropiane në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë, ku drita do të ndeshet me skuadrën fushës vendase, pasi që luajnë në Prishtinë dhe kanë një përkraje të tifazëve. Me topin e parë luajnë mysafirët nga Litvat e Leo Ribeiro. Edhe tani Ben Shaib, një lojtar i papërshtatshëm që ka pasuar mirë kjo mundësi dhe kanë shënuar mysafirët një gol që hap llogarin për ta. Realizon Slivka. Palaj, bukur e ka kaluar kundërshtarin Palaj. Edhe më tutje shumë i lëvizshëm Palaj në zonë. Depërton Palaj, mundësia dhe tani Jashari ka shënuar! Iqbal Jashari, po kush tjetër? Realizon për dritën në ditëlindjen e tij dhe feston si një komandant i vërtet, i lumtur, i gëzueshëm në momentin. Si plumbi, dy që ndërmbrojtësit kanë shkuar në zonë kundërshtare. Goditja atje dhe 2-1 për dritën. Realizon në Manaj. Çfarë gol i bukur nga Arv Manaj, i cili kthehet në futbollin evropian dhe realizon të kthyer realisht. Një harkim aty, mundësia dhe çfarë pritje ka bërë. Fantastike. Edhe një herë rasti shumë i mirë. E mori topin këtu në mes të dy kundërshtarëve. Ndërkohë një mundësi harkimi, ky rast dhe barazojnë rezultatin mysafirët. Sërish shënon mes fushori Slivka. Mysafir që barazuan rezultatin. Ndërkohë kjo mundësi dhe fluturon aty Maloko e pret gjuajt. Shkon për ta vërtetuar këtë gjë vet Çakër. Limaj ndoshta pas ka prekur me dorë. E tani do të vjen vendimi Turkut Çakër. Dhe është penalti. Është penalti dhe përballti Maloku, Ben Shaib goditja dhe realizon dhe është duke udhëhequr ekipi i Kaunos në Prishtinë. Shumë i sjet atyve që do t'i kemi. Dhe këtu përfundon ndeshja me rezultatin 3-2 fiton ekipi i Kauno Zhalgiris dhe avancon tutje, derisa drita do të ketë rast në Europa League që të parashitet. E pa humbur kohë do të jemi me intervistat.